Sigurisht e tham në hyrje të këtij edicioni ka nisur me tensione edhe mbledhja e këshillit bashkiak në Himar. Kam lidhje të drejtë për drejtë Jerola Ziajin për të na treguar më shumë se çfarë ka ndodhur aty. Të përshëndesje Jerola, na trego se si ka nisur kjo mbledhje që më pas edhe është shtyr apo jo? Ju përshëndes, në fakt ashtu sikur se pritej, media e këshillit të bashkiak të Himarës nisim tensione dhe konfrontime me qytetarëve të Himarës dhe mbështetësve të zotit Beleri dhe prefektit të qarkut të Vlorës. Dhe prefektit të qarkut të Vlorës të emëruar së fundmi nga kryeministri Rama, zotit Tavo, i cili shoqërohej nga koordinatori politik i qarkut, zoti Klosi, por edhe kreu i këshillit të qarkut të Vlorës, zoti Moçka. Në fakt, pikërisht kjo mbritje e strukturave të larta të Partisë Socialiste në mbledhjen e këshillit bashkiak të Himarës kanë gjallur edhe tension në radhët e qytetarëve. Ata kanë vijuar thirrjet në gjuhën greke, duke pasur parasysh që edhe zoti Tavo i përket minoritetit, duke ju drejtuar këtë fundit që ta braktisi mbledhjen, të largohet dhe nuk ka vend në Himar, dhe nuk kanë ndaluar derisa janë detyruar prefekti i qarkut, por edhe zoti Klosi, ta lënë mbledhjen e këshillit të bashkiak, të largohen ata të parët. Mandej kreu i këshillit bashkiak të Himarës ka marrë vendimin për shtyrjen e mbledhjes në orën 12, ku pritet që mos lejohet prezenca e qytetarëve, pra të zhvillohet mbledhja me dyer të mbyllur. Ashtu sikurse kemi raportuar edhe gjatë lutem afroje pak mikrofonin se jemi vështirë të dëgjojmë edhe për shkak të zhurmës. Kjo mbledhje, ashtu si kurse kemi theksuar edhe më herët, do të ketë në fokus pranimin e doreshjes apo diskutimet mbi doreshjen e zotit Goro, i cili mbante aktualisht kreun e bashkisë, pozicionin e kreut të bashkisë i Marës, por edhe propozimet për komandimin e një prej nën kryetarëve, i cili pritet që të marrë drejtimin e bashkisë i Marës. Të paktën gjatë momenteve të para të nisjes së mbledhjes kanë qenë të pranishëm të dy nën kryetarët e bashkisë i Marës, Blerina Bala dhe Pierdin Gjikuria, por të paktën nga sa kemi arritur të mësojmë në rrugë jo zyrtare, mendohet që propozimi që do të vinë nga këshilltarët e majtë do të jetë pikërisht për zonjën Bala. E qartë, të doja të shihnim pak edhe se çfarë po ndodh aty në planet të drejtë për drejta, nëse është e mundur, patjetër ndoshta mendimin e dikujt që mund të ndodhet aty për të parë se çfarë po ndodh në këto momente në sallë. Në të vërtetë aktualisht salla është e boshatisur, janë vetëm prezent këshilltar bashkiak, por edhe administrata e bashkisë i Marës. Shumica e qytetarëve janë larguar prej këtu, janë nxjerrë në fakt fillimisht nga forcat e rendit, të cilët do të bëjnë sigurimin e perimetrit të vendit ku po zhvillohet mbledhja, por të mos lejuar qytetarët që të kenë akses pikërisht gjatë zhvillimit në fazën e dytë të saj, pra rreth orës 12, ashtu sikurse është njoftuar deri më tani. Ajo çfarë nuk dim ende zyrtarisht është se nëse do të ketë një rikthim të strukturave të larta të Partisë Socialiste, pra të zotit Klosi dhe të zotit Tavo në mbledhje për të ndjekur nga afër, edhe fundimet edhe zhvillimet të Këshillit të Bashkisë së Marrës. Është qartë. Mirë, Jerola, falenderoj, ndërsa ne po ndjekim në këtë mënyrë edhe se çfarë ka ndodhur vetëm pak minuta më parë. Kishim planet që janë xhiruar më herët kur ka nisur edhe kjo mbledhje, që në fakt nuk ka arritur të zhvillohet dhe është shtyrë për një moment të dytë, pasi kanë qenë mbështetës edhe zotit Beleri, sikurse tha edhe Jerola, që kanë pamundësuar për shkak të trazirave, tensioneve që janë shkaktuar në ato momente të fillimit të mbledhjes, duke e pamundësuar atë, kanë kërkuar edhe që zotit Tavo të largohet nga salla, pikërisht pra prefekti i qarkut të Vlorës. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Thank you.